kar abdesit, katrës me tim që thot për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka abdes pa bismillah. Dhe ato dietar që e konsiderojnë këtë transmitim të vërtet, thojnë, me thonë bismillah, para se me mor abdes, ash e domës doshme, apo ash vajib. Edhepse unanoj të mendimi dietarve, se ki transmitim ash i dopt. Për këtë arsye, ka abdes dhe ai që nuk ban bismillah gjatë marjes së abdesit. Kështu që anulohen dilemat, pyetjet që parashtrohen se ne duke qenë në WC dhe dëshirojmë të mormi abdes, a lejohet që të thuhet bismillah para se me mor abdes? Pra unë i takoj mendimit se ki hadith, ki transmitim ash i dopt. Kështu që ata që morin abdes në banjo nuk thojnë bismillah kur të morin abdes. Mirë po thojnë bismillah para se me hinë WC, për çkaks hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse njëri nga ju dëshiron të hinë në WC apo në banjo, le të thotë bismillah. Se fjala bismillah është mbules, është penges mes juve dhe vlezërve apo krijesave qera gjind. Pra ai i cili ndron robët e tij apo hin në banjo, duhet të thot para se të hin bismillah, që mos të kenë mundësi gjinët që të shofin trupin e tij. Dhe ata të cilët mendojnë se hadithi pejgamberit Allahut është i sakt dhe i vërtet, që pa bismillah nuk ka abdest, mendoj se ki bismillah që thuhet para se me hi në banjo është i mjaftuash. Pra kja është i vetmi transmitim që ka khilaf, ka mendimet ndryshme mes dietarve se a është i sakt apo nuk është i sakt. E pastaj me rabdes si që ka morë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kemi tregu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do njëherë gjymtirët i ka la nga njëherë, e do njëherë i ka la diherë, e do njëherë pejgamberi Allahut i ka la gjymtirët treherë. E është pyet me një transmitim si që transmiton Ibn Majah, që e kanë pyetë pejgamberin Allahu dhe i kanë thonë, qëfar me ndonë para ta që i lajnë gjimtyrët ma shumë se tri herë gjatë abdesit? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ata që i lajnë gjimtyrët ma shumë se tri herë, këto janë që kanë bon zullum, pa drejtësi dhe e kanë tepru. Pra nuk lejohet që të lajnë gjimtyrët ma shumë se tri herë. Dhe me këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka mbyll dyert shejtanit tek ata në veçanti që kanë vesvese në abdes. Pra këti sot nuk i mjafton një bojler 80 litra për me mor abdes, kurse më të mirit krijes që hecën rrezullin toksor, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i mjafton të për me mor abdes një par grushta uj. Për këtë arsye, pra lejohet që gjimtire të lan dhe njëherë, i lejohen që të lan dhe diherë, dhe lejohen gjithashtu dhe triherë. Dhe ndoshta ma e përpikta apo ma e preferuara që larjen e gjimtyrave të bojnë nga triherë për pos kokës, që nuk lejohet që të fërkohet koka ma shumë se njëherë.
Prasuneti për nga merit Allahut, a që kokës mi dhonë në mes në të rësi njëherë, ose me fillu nga balli deri në fund të flogëve dhe me këthi duar të lagura prap të këbali, apo të fillohet nga qafa deri të balli dhe të këthejet anas jeltës.